Rikës, me që kishim edhe kronikën, do t'jem me Suada Mehmetaj nga redaksia e Report V, është pra Suada, e cila do t'na sjell pra në vëmendje pikërisht këto lloj polemikash, dilemash dhe tema të cilat janë të nxita pas zgjedhjeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Suada, përshëndes. E nisi me lajmin që ne sapo dham, besoj na ndoqet, fokusuar tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tek pretendimet e Trump, të cilat nuk është se kanë një gjë të re, por janë pra organe të cilat, organizma të cilat flasin dhe që siç duket i vënë vulën gjithsej situatë. Po, në fakt, Aida, gjitha këto reagimet e ditëve të fundit të Trump, sidomos në përmjet dhe mediat sociale në lidhje me manipulimin e zgjedhjeve dhe vjedhjen e votave si pas ti, kanë zgjedh edhe reagimin e institucioneve zgjedhore, ku zyrtarët federale amerikan kanë dalë me një deklaratë në cilën theksohet se nuk ka ndodhur asnjë gjë e tillë dhe gjithë struktura, gjithë procesi zgjedhor në Shtetet e Bashkuara ka qenë konform rregullave dhe nuk ka pasur manipulime të zgjedhjeve siç pretendon presidenti në detyrë tani më Donald Trump. Nga ana tjetër, Aida ka pasur edhe një reagim ditën e djeshme të ish presidentit Barack Obama në një intervistë ekskluzive, ai theksonte se të deklaratat të cilat Trump dhe administrata e tij po i bëjnë për manipulim zgjedhjeve, në fakt po i japin një goditje të fuqishme procesit demokratik në vend. Dhe një farë forme e gjithë kjo gjë që po bëhet, jo vetëm që po kërkojnë të delegjitimojnë administratën e zgjedhur tani më të Shteteve të Bashkuara, por deri diku edhe sistemin demokratik dhe mënyrën e se si votohet në Shtetet e Bashkuara. Në anën tjetër, Trump nuk duket se tërheq ose tërhiqet mbrapsht nga akuzat e tij, sepse deri tani në gjitha deklaratat e tij, qoftë në Twitter apo edhe deklaratat për median, ai ka theksuar se më shumë se 2.7 milion vota janë manipuluar ose janë zhdukur sipas tij në shumë shtete, të cilat janë vendimtare për përcaktuesin e fituesit të këtyre zgjedhjeve. Diçka tjetër që ja vlen të përmendet, le të themi, ose është njoftimi i momenteve të fundit, është se në Arizona, e cila deri tani nuk është se ishte përcaktuar përfundimisht se kush do të ishte fituesi i këtij shteti, pavarësisht se gjatë gjithë kohës ka qenë kandidati demokrat dhe presidenti i zgjedhur Joe Biden ai që ka kryesuar, kanë përfunduar, le të themi, pjesa më e madhe e votimeve, pothuajse çdo gjë, dhe fituesi edhe këtij shteti është Joe Biden, duke le të themi çimentizuar dhe fitoren e tij duke çuar në 290 vota elektorale, mjaftueshme për të qenë në krye të Shteteve të Bashkuara. E pak edhe tek situata në Kosovë pas lajmeve kryesore të cilat lidhen pikërisht me Hagën, ku zyrtarët e lartë atje sigurisht po japin llogari për këtë akuzat e ngritura, çfarë spikat? Në fakt, Aida, përveç le të themi për llogaritjeve për të parë tani më se çfarë do të ndodhë ose cilat do të jenë zhvillimet politike, disi në Kosovë është trazuar disi le të themi situata politike edhe pas deklaratave të djeshme të presidentit serb Aleksandar Vuçiç, ku deklaroi ose ngriti një paralele le të themi midis konfliktit në Kosovë dhe konfliktit që aktualisht ka ndodhur në Nagorno Karabak mes Armenisë dhe Azerbajxhanit. Kjo ngritje e kësaj paralele le të themi për konfliktin ka ngjallur reagime të shumta në politikën kosovare, ka ngjallur edhe reagime të shumta edhe nga ana e fort misionit të NATO-s në Kosovë, gjithashtu edhe nga zyrtarët e tjerë serb. Zyrtarët kosovare kanë konsideruar le të themi si një goditje të fortë që i është dhënë dialogut Kosovë-Serbi edhe një pengesë le të themi për arritjen e procesit ose synimit përfundimtar, që është arritja e një marrëveshje mes dy palëve dhe njohjes reciproke, ndërkohë që zyrtarët serb dhe le të themi përfaqësuesi i zyrës për Kosovën në Serbi Petar Petković ka thënë se në fakt të gjitha deklarata që presidenti serb i ka bërë në lidhje dhe ajo paralelje që ngriti midis konfliktit Kosovë-Serbi dhe atij që po ndodh në Nagorno-Karabakh, në fakt janë nuk është asgjë tjetër veç si një shenjë që tregon se Serbia është le të themi interesuar për arritjen e paqes sa më parë dhe stabilizimit të le të themi gjendjes në Ballkanin Perëndimor. Një mënyrë le të themi e ndryshme nga ajo çfarë u perceptua në Ballkan, por akoma nuk është se ka pasur një kundërreagim ose një reagim tjetër të presidentit serb për të parë se si le të themi ose për të sqaruar për mënyrën se si u kuptuan deklaratat e tij.
Ndërkohë që në Kosovë në anën tjetër, pas deklaratave ose pas largimit presidenti tha që nga detyra dhe tani kam filluar le themi përpjekjet për të parë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen në 6 muajt në vijim për të parë nëse do të ketë një zëvendës të presidentit arritur le themi në dialog mes të dyja palëve, mes qeverisë dhe opozitës apo vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Përkohë shohim edhe diçka tjetër që sigurisht na bën përshtypje se jemi mësuar që të gjithë kemi emocione ndryshe në fund vit, por Covid nuk kursen në asnjë element të jetës tonë. Duket se për faktin që Europa po përjeton fakt një val të dytë, ka një udhëzim ose po diskutohet fakti ose po bëhet thirrje qytetarëve që të shmangin festat e fund vitit, apo jo? Në fakt Aida është pjesa që gjithë secili nga ne mezi presin këtë periudhën, e festimeve që të bashkohemi me familjet, me dashurit tanë, që edhe mund të gjendë largë ose afër, por në ndryshe, fatkeqësisht, kjo pjesë pritet ose letë të pak të ngështu deklarohet se edhe kjo periudhë do të ndikohet nga COVID-19 deri diku. Shumë lider të qeverive evropiane për shkak të rikthimit të masave kufizuese u kanë kërkuar qytetarve që të shmangin udhëtimet, të mos prenotojnë udhëtimet e hershme, sepse nuk i dihet nëse kufizimet do të rikthehen, sërish duke bërë le themi që të ndalohen udhëtimet edhe ndodhë çdo gjë. Ata presin, ka vetëm 6 javë që na ndalë le themi nga periudha e total fundi i këtij viti dhe gjithë këta bëjnë, domethënë bëjnë thirrje njerëzve që të shmangin sa më shumë këto festat e mëdha, të shmangin udhëtimet dhe të mundohen të bëjmë atë që e kemi për detyrë të gjithë, të ruajmë veten të sigurt. Ajo që bën përshtypje ndryshe nga gjithë le themi liderët europian, të cilët janë munduar ose kanë vënë theksin gjithmonë tek shmangja udhëtimeve, tek shmangja e festave të mëdha, është një letër që ka bërë publike kryeministri italian Giuseppe Conte, një 5 vjeçar i cili kërkon që të mos le themi këtë vit të mos mungojë babagjyshi i vitit të ri. Në deklaratën e tij Conte deri diku ka dhënë mesazhe që se si edhe njerëzit të përkujdesen gjatë këtyre periudhave, por i ka siguruar edhe vogëlushe që babagjyshi pavarësisht çdo gjëje do t'i vizitojë ata. Janë emocione të cilat në fakt na shoqërojnë gjatë kësaj periudhe e cila është e vështirë, megjithatë shpresa më e madhe do të jetë ndoshta vaksina. Suadia nuk di se sa po flitet në botë çfarë hapësire ka zënë të paktën për konsumin e opinionit publik, të cilët gjithë kanë kthyer sy tek shkencëtarët. Po, në fakt, Aida që pas deklaratës para 2 ditësh që vaksina e Pfizer ka dhënë një funksion shmëri ose një efekt shmëri të jetë lartë në bindë 90% tek qytetarët, shpresat e gjitha shteteve janë rritur që vaksina do dalë shumë shpejt në qarkullim dhe kanë filluar të realizojnë, le themi, dhe marveshjet e para për ta marrë dhe për ta shpërndar, le themi, për popullsinë e gjerë. Normalisht që këto deklarata, le themi, jo vetëm vaksina e krijuar nga Pfizer, por edhe të tjerat nga Oxford dhe shumë vaksinat cilat janë në fazat e përfundimtare, le themi, kanë treguar një shkallë të lartë efektshmëria dhe ndikimi tek njerëzit dhe mendoj që brenda një periudhe shumë të shkurtër uroj të jetë e shpërndar për popullsinë masivisht dhe ajo do të jetë le themi e shpresa e të gjithëve është pikërisht tek ajo të vënia nën kontroll dhe krijimi i imunitetit nga kjo vaksinë që do të vijë. Të suada për gjithë sa sole në vëmëndje, kemi prekur thuaj se lajmet kryesore të ditës pa përjashtuar COVID, situatën në Kosovë, por gjithashtu edhe pra zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cila dhe ato kanë sjell pra një model ndryshe nga sa ishim mësuar ose gjithë bota ishte mësuar të shihte në këtë super fuqi. Faleminderit. Faleminderit. Të uroj një ditë të mbar. Kam qenë me kolegën e cila pra sot amele e cila nga ka sjell të gjitha këto informacionet të arenës pra ndërkombëtare. Ndërkohë, duke qenë te COVID, në fakt, ne kemi rreth 2 ditë kur jemi pra të kufizuar nëpërmjet masave nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit qytetarët
nuk do të dalin nga shtëpia, barët, restorantet do të mbyllen, por në rast se ka raste të jashtëzakonshme, në rast se dikush e ka të nevojshme që të dalë nga shtëpia për problemet